Ish-presidenti Rusisë dhe zëvendës presidenti aktual i Këshillit të Sigurimit të Rusisë, Dmitri Medvedev, deklaroi se rreziku një konflikti bërthamor është rritur. Ai pretendon se bota po i afrohet një apokalipsi bërthamor për shkak të dërgimit të armëve në Ukrainë. Medvedev e tha këtë gjatë një interviste në mediat kryesore ruse, duke përfshirë agjencinë shtetërore të lajmeve Ria Novosti. A ka kaluar kërcënimi konfliktit bërthamor? Jo, ajo nuk kaloi. Është rritur çdo ditë që armët e huaja i dorëzohen Ukrainës. Ne po i afrohemi një apokalipsi bërthamor. Kam një ndjenjë që deri tani në një moment të caktuar nuk besuam dhe nuk e pam vendosmërinë e Rusisë, presidentit apo komandantit të saj. Shef, le të bëjmë atë që bëm, tha Medvedev, transmeton Ukrainska Pravda.